Kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja uron të gjithë qytetarët e komunës së Prizrenit me rastin e festës së flamurit të 28 nëntorit. Kjo festë është mundësi e shkëlqyer për të reflektuar me kujdes me qetësi rrugtimin e gjeneratave të shumta, sakrificën sublime kombëtare, sakrificën jetësore të heronive dhe dëshmorëve të kombit për shtetin tonë, për Republikën e Kosovës. Kështu thuhet në urimin e Ramadan Mujës kryetari i komunës së Prizrenit. Komuna do të angazhohet parreshtër që të punojë së bashku me qytetarët drejt arritjeve të synimeve të përbashkëta të qytetare e kombëtare, konsolidimin e shtetit tonë, demokracinë si vlerë të proceseve politike dhe integrimin në Bashkimin Evropian në OKB si dhe në NATO, shkruan kryetari Muja.